nuk shoh pelikun më të gjatë, se 3 muaj nga momenti inicies së punës për Rivajzer. Pra, 3 muaj prej që fillon qeveria e Republikës Kosovës. A mund të tregoni sa mund të qëndroni ti zotimi për liberalizim vizat, se si pas pikpamjes time nuk është me mundshme edhe me sejësit në ato afate për cilat që një fojt, apo deklarimet të fundit që jemi po kanë të bëjt prapë vetëm me qështje elektorale sepse e në gjere lemole. A do të tregoni falin të kuvent nëse liberalizimi vizat nuk bëhet pra nga të mundet, ashtu që është mini përndu dhe po përndoni prapë. Kërë edhe kështu është gjenje? Kufiri është një qakot dhe një ku, është edhe ka mëndet, edhe është tim që Kosova e tim duhet një komisarjeri me i kry procedurat që i ka pojnë me edhe të tukte. Liberalizim i vizave është tim që është dërin me në pas reformave në endemic, së në njësën e korupcionit, reforma e tjera administrative që në përshim në MSA, po që në gjithë në agendën reformuës e propianën në ryshe tonë era shkutimisht, ka një institut dhe prime. Ne mund të jemi ma fërë në demarkacionit, pa mund të vënohë, mund mos të kemi zinë, përshka që Kosova së ka të rejët për versionin e tashën, të vokës. Pra, kjo temë mund të qaljojë për është në proces. Pra ka të fëllu një proces i kësaj teme. Nësa mund të avansojë ma shumë në mësarë. Nëse mësarëja edhe të tyra që kanë darë, jenë ma të avansojë, mund të mjaftë të kjo për mundet për këtë kohë, për një presim të zbim për një rezim vizave. Koha të i të remunish për tema që i koqenjë për të dyre, o shtende opcionale, një monesë është katurë dhe monesë dhe krimi të isonë. Monesë të mujore, ose sa të ndotre, dhe kjo mgeci e ka shkatuë dhe një monesë. Mirë po është opcionale, ka përpëm është opcionale që nga fatë këtilë kohorë nga arë përgjigja për liberalizim. Tanë, në kodët të kësaj që është zotë i ministrë është që e keni përmtu arbitrajë për qështë në demarkacionit. Në gjatë tjilë të cenën të jemi kundështu bashkë me ne dhe qatë i qenë nërbozitë, si zgjedhje problemet të demarkacionit. Dhe në fjallimet tu atë fundit, nuk jem të e patë përmend nësë në përmend Bjelluhën. Je të përmend Shakurën. Dhe zgjedhje, po Bjelluhën nuk je të përmend nësë njërë në të fjallimet. Bjelluhën. E shkutimi të në maja të lakë. Dhe nga Shakurën, nga Kula e dhe maja të lakë. Zona e Bjelluhën që ka fëshirë në pjesën e këtemi, pa pjesën e majës e këtemi. Edhe nuk shonë një dalemi, nuk këmë precizu fejtë të ijen asë njëherë majë e majë. Por kontesti është i hapë në dy rrugë, pra ose të rrugore, në të që njënë prej plave, në të që njënë prej rëzhaje, edhe ato të ndetë të tregusë. Ta një që qëni në arbitrajë, që të shite, procedurët si pasojnë në shtetëve ose standarde që që në muzirë dhe tjerë, unë nuk i shpiki sotë. Po e ja që është kompetencë tonë, si që veri, jemi në bërë, dhe të të është mërru një komision, ka fërru punë një komision vjetë, i ka të burë dhe rikë e lira, për peshanin dhe ka përgajin në gjithë, ka venin që i tonë edhe partnerve të komision që ta gjonë për tete, ne prisim pra të gjithra, po i tani e me prioritu, si do të vendrojmë që tani, po prisim gjithra të kur i kemi, dhe të diskutojnë së pasu, po ju e dini, që është bota jeme personale, për të interesion është tjo, edhe me në tjo.